Na nuk i kemi dënua, na nuk dënojmë kërkan, po na kem qef që ato shpenzime që ja kanë bo qikës, për shamull mi a këthyë, ose djalit, o që shtu? Dënime na nuk mujna se na nuk jemi gjukat me i dënua, po i mormi do mosa pak të repta. Që ato shpenzime që ja kanë bo djalit, mi a këthyë, ose qikës, që to i mujna mi bo se... Dënime nuk kem drejt na mi bon ato për ndryshe se si jem gjukat na. Dikure gjithë drejtësia lihej në duart e disa burrave që quheshin pleqnar. Ani pse kjo gjë është rralluar, ende ka pleqnar që merren me pajtime. I tillë është edhe Shaban Shala nga mushtishti Suharekës, i cili pleqnimin e trashëgoi nga babai. Baba jam ka qenë, mu më ka vdek baba 38 vjetë, po për qëto vitet e veta kur ka qenë, edhe aj ka qenë plak. Plak i mirë, kanë pleçnua, atëherë kanë qenë do matë, forta se tash, do pleçnije, do sene, përshka që do ngucje, do sene tash ato nuk janë, po janë do tjera. Po kanë pas raste për ngucje, për vrasje, kanë pas për megjë, për qësi sene. E tash na, që të punë nuk pëndodhin, bësh fort, po edhe ato po ka. Po kemi raste edhe qasi, po deri tash, faleminderit prej Zotit, nuk na kanë dështua, i kemi rregulluar pa kur një problem. Mu më ka interesua, kur kanë bova kise, kemi qenë Kallablak, familje e modhe, kur kanë arë njerëzit me pytë, kum pas qef me najtë nodë, me ndëgjuë, teri më kanë thonë, o mare dilë, se dhe tërë si kanë lona dhe fmijen fort, po që to kanë qenë të na. Kurse tash, pe luftës e tek ne, për herë të parë, me drakin kemi shku me një vend, e kemi kryu një punë, po diqysh si shumë afër lufta kishte qenë. Edhe ishë problem i madhë, nuk e kuptojshin njerëzit se qysh po mujna me afru ashtu, dhe në ata ishin mësu pushtetin me pas të kryut, kurse këtë na nuk këna mujna me pushtet. Po, me vurën Kosovës, me gjithat, kemi kalu mirë dhe i kemi afru. Nuk në ka ndodhë me dështu dhe i qëtash asë njëherë diçka. Baca Shaban beson se rastet që trajtohen nga pleqnarët zgjidhen më shpejt, ndërka që me ligjë marrin kohë më shumë. Rastet më të shpeshta të pleqnive lidhen me ndarjen mes shifteve si dhe rrahjet. Mirë po pleqnarët ftoheshin edhe për rastet e bigjozitve të fajteve, por këto nuk i ka në qejfë. Ta shrastët që të ngunci e ka pak edhe që të ndare jenë pak ma tjepër. Po e qërë për para, pak ma tjepër, u morë shteti me që të ngunci, me që të vrasje. Kurse tash, vrasjet për dijet për shemull që Zotin Arujt me ndodhë ato pe Burgosin. Po këto të një për të marimi për vjenë me pleqë ma mirë se sa me gjyqë.